Ky që është sheni në këto pamje është Arqil Gjepa, 33 vjeq, i riu në këtë moment të video së është i përqëndruar për të kryur punën si gjduhet, vjedhjen. I veshur krejtësisht në të zeza me kapuq në kok dhe me elektrik dore, 33 vjeqari sa po ka hyrë në një dyqan robash në Tiran. Aty Gjepa kërkon para, por edhe sendet të tjera me vlerë do t'i hyni në punë. Në kërkim të parave, Arqil Gjepa rëzoj gjithë qka, por nuk i gjeti. Gjithsesi, nuk u largua do arbosh, mori laptopin që ishte brënda dyqanit me veshje dhe u largua. 33 vjeqari të regoj kujdes të madhë në dyqan për të mos lënë shenja gishtërinsh, pas i kishte doreza, por gjepa haroj se në dorë kishte tatuaj një akrep, që për efektivët u këthyë në simbolin identifikues të të rjut. Në rastin e vjedhjes së një portofoli, 33 vjeqari ka qëluar me fat, sepse bashk me kartën e kreditit kishte edhe kodin personal me të cilin qytetari që rapre të rriqët e parat. Me shpeti ka tentuar të tërheq lekët, por kamera e bankomatit i pikasi tatuajin akrep në dorë. Blutaritën të identifikojnë me fakte 12 vjevjet të realizuara nga Arqil Gjepa vetëm në muajnë janar në Tiran. Arqil Gjepa është dënuar më parë për vjedhje dhe prodhime shqitje të lëndëve narkotike i shpalur në kërkim nga komisariati nëmër 2, po për vjedhje, ndërsa u arestua këtë të hënë për operacionit a i natës. Sendet e vjedhur a Erqil Gjepa ja shiste një 59 vjeqari, i cili u procedua penalisht nga policia në gjëndje të lirë për përvecim të parave, ose madrave që rjedhin nga vepra penale apo veprimtari kriminale.